E kemi shtu një lugë gjelle susam. Po shtojmë një lugë të mesme biber të zi. Biber të zi, qëto kom qitë pak ma shumë. Po. Edhe një lugë gjelle o shafran, shafranin mos ta qesim këtu se na hup. Këto i blujmë bashkë që me konë sa më. Mjafton, a? Në këto kemi vetëm susamin edhe biberin e zi. Edhe biberin e zi, po. Që kjo sasi që po bën, për një 5-6 ditë bën, apo? Më pare, me që se dytë, po, një lugë. Nga një lugë. Po. Me që deri me pak më herët folëm edhe për suplemente të cilat i marrim në farmaci, nëse e përdorim këtë sasi të recetës që po rekomandon ti për 3 muaj, a duhet në qatë qasë kohë me i ndalë, për shembull vitaminën jo. C, magnezin? Jo, absolut, asnjëherë. Jo. Sepse kjo është vetëm naturale. Kjo është vetëm mbështetje, llogarit po. që po merr vetëm përmes ushqimit. E kupton, për shembull ato që realisht një problem reumatizmal ose një inflamator, po. një inflamacion në trup ndodh për shkak që diçka po mungon aty. E kupton, ka mungu deri tash, kështu që kjo është një mbështetje, po.